Jemi rikthyer në studio, ashtu sikur se prezantova pak më parë, me mua është bashkuar gazetare Vizion Plus Gerta Banushi, do të diskutojmë për disa takime shumë të rëndësishme, të cilat pritet të zhvillohen nga dita e sotme e deri në fund të shtatorit, ku në fokus pikërisht janë zhvillimet e Shqipërisë, është kryeministri Edi Rama, i cili takohet me kancelaren greke, me kancelaren gjermane, por gjithashtu do të ketë takim edhe me kryeministrin grek nga data 24 shtator, apo jo. Përshëndetje dhe mirëmëngjes, shumë kënaqësi që je me mua. Mirë se u riktheve edhe për këtë sezon. Mirë, ndalemi tek takimi i parë që do të zhvillojë kryeministri Edi Rama me kancelaren gjermane Angela Merkel. Çfarë do të jetë në fokus të takimit? Takimi do të zhvillohet sot në orën 9:30 të mëngjesit në zyrën e kancelares gjermane. Në fokus të takimit, sipas zyrës Angela Merkelit, do të jetë hapja e negociatave në muajin tetor. Gjermania javët e fundit ka shprehur një po, qeveria gjermane, një po për çeljen e negociatave për Shqipërinë në samitin në Këshillin e Përgjithshëm të Bashkimit Evropian që do të jetë në muajin tetor. Kancelaria gjermane do të takohet, besoj, në një takim, mendohet në një takim kok më kok me kryeministrin shqiptar. Më pas kryeministri shqiptar do të zhvillojë takime edhe me deputet të Parlamentit gjerman të Bundestagut, të cilët merren me çështjet e Bashkimit Evropian, me çeljen e negociatave, pra me grupet e punës të cilët kanë punuar me progres raportin e Shqipërisë, pasi në samitin e qershorit, para samitit qershorit, Parlamenti gjerman nuk votoi për çeljen e negociatave me Shqipërinë dhe pritet që nga data 27 shtator, Bundestagu gjerman të ketë në agjendën e tij votimin për çeljen e negociatave për Shqipërinë dhe për Maqedoninë e Veriut, dhe pritet që të jetë një po, por me kushte. S'na u ndan kushtet një herë. Rëndësishme është që të marrim një përgjigje pozitive. E presim një përgjigje pozitive apo varet edhe nga zhvillimet e këtyre ditëve të fundit? Presim një përgjigje pozitive. Është diçka e thënë edhe nga kancelarja gjermane Angela Merkel, edhe nga ministri i jashtëm Heiko Maas, e tha shumë qartë që ne do të mbështesim hapjen e negociatave. Shqipëria dhe Maqedonia i kanë plotësuar të gjitha kriteret, ndërkohë që më parë Gjermania ka qenë gjithmonë skeptike, gjithmonë ka patur një por nga mbrapa, ka patur gjithmonë rezervat e saj, dhe madje i është bërë ministri i jashtëm gjerman, ka thënë që nuk duhet të humbë këto të dyja vende nuk duhet të humbasin besimin tek Bashkimi Evropian. Zgjerimi është jashtëmase shumë i rëndësishëm dhe duhet të vazhdojmë të jemi të fuqishëm në këtë rajon për të mos patur hapësirë për fuqi të tjera për të ndërhyrë në rajonin e Ballkanit. Është dhe në të njëjtën linjë është edhe i sapo emëruar i Shtetet e Bashkuara për Ballkanin Perëndimor Matthew Palmer. Jo vetëm Bashkimi Evropian, por dhe Shtetet e Bashkuara tashmë janë angazhuar jashtëmase së shumti për Shqipërinë, për Kosovën, për rajonin përgjithësi dhe për Malnezi dhe për Maqedoninë, sidomos për çeljen e negociatave, e cila do të sillte me të vërtet një stabilitet në të gjitha vendet e rajonit, dhe kanë shprehur dhe Shtetet e Bashkuara gatishmërinë dhe angazhimin për çeljen e negociatave, e cila është një çështje e Bashkimit Evropian. Mirë, po ndërsa duket se aktori më kryesor i Bashkimit Evropian, që është Gjermania, pritet që të jetë me tone më pozitive dhe për një po, pavarësisht se mund të jetë më kushte, kemi nga ana tjetër fëmijët tanë grekët, të cilët edhe me ndryshimet e kursit politik aty e kushtozojnë një po për Shqipërinë me çështjen e minoritetit. Dhe këtë gjë e ka përsëritur disa herë. E ka përsëritur disa herë kryeministri Kyriakos Mitsotakis, gjatë kohës që ai ka qenë në opozitë. E ka thënë, e ka shprehur disa herë, dhe kjo mendoj sepse ishte diçka pjesë e fushatës elektorale apo e interesave të brendshme në Greqi. Pas 2 muajve, sot që po flasim, kryeministri Mitsotakis ka shprehur të paktën 3 herë bllokimin e negociatave për Shqipërinë në muajin tetor nëse nuk plotësohen të gjitha të drejtat themelore dhe pronësore të minoritetit grek në Shqipëri. Në fakt është një kusht
të cilin kryeministri Mitsotakis ja ka shprehur dhe kancelares gjermane Angela Merkel, edhe kryeministrit Mark Rutte në Holland, edhe Emmanuel Macron. Gjithsej deri më tani Mitsotakis ka zhvilluar këto 3 takime me këta 3 kryeministra apo kancelar, dhe me të 3 ka diskutuar çështjen e minoritetit, duke u theksuar që jo vetëm që ka një mungesë të theksuar të drejtave të njerëzit, por duke mos harruar që shumë prej tyre janë shtetas të Bashkimit Evropian, pasi janë edhe shtetas, përveç se mund të jenë shtetas shqiptar, janë edhe shtetas grek. Është formë presioni ndaj Shqipërisë në këto momente ku Shqipëria ka shumë të rëndësishme mbështetjen edhe nga ana e Greqisë, apo është një çështje që realisht ne duhet ta marrim seriozisht edhe varet edhe nga takimi që do të ketë me Mitsotakis në New York. Në New York pritet të takohen sipas burimeve diplomatike në Greqi dhe sipas mediave greke. Mitsotakis është ai i cili ka kërkuar një takim me kryeministrin Rama në New York në kuadër të punimeve të Asamblesë Përgjithshme të OKB-s. Pritet të zhvillohet ky takim në ato 3 ditët që do të jenë të Asamblesë. Në fakt do të ishte një gjë shumë e mirë, pasi përveç këtyre deklaratave për bllokim negociatash që bën me kancelarit në Europë, është domosdoshëm mendoj një takim në radhë të parë me kryeministrin, me fqinjen me të cilin ti ke një problem, por unë mendoj që kryeministri Edi Rama, nëse kjo do të ishte diçka shumë serioze, do të kishte folur më shumë për të, ose do të kishte kërkuar ai me kohë një takim më të rëndësishëm me kryeministri Mitsotakis, do të kishte mbajtur një deklarat për këtë gjë. Unë mendoj që nëse ishte diçka e thënë nga Gjermania, nga Olanda apo nga Franca, do të kishim një reagim më të fortë dhe më të menjëhershëm të kryeministrit Rama. Se si mendimi se cilit vend vlen shumë. Sigurisht se cili vendimi duhet jetë unanim, çdo vend nga të gjitha vendet e Bashkimit Evropian ka peshën e tij të barabartë me vendet e tjera. Të mos harrojmë Holandën, e cila sërish duhet i thot po në parlamentin e saj. Janë 2 vendet e vetme në Bashkimin Evropian, Holanda dhe Gjermania, të cilat negociatat i kalojnë nga parlamentet kombëtare. Dhe Franca gjithmonë ka qenë skeptike për zgjerimin në përgjithësi, por mendoj që poja e fuqishme e kancelares gjermane, e ministrit i jashtëm dhe ambasadorit gjerman ditët e fundit me krerët në Shqipëri, si politik, si nga dhe me kryetarin e parlamentit dhe nga opozita, nuk mendoj që Gjermania do të thoshte një po, kur nuk do të ishte e sigurt për vendimin e saj. Megjithatë, nuk duhet harrojmë që grupi parlamentar në Gjermani, i cili ka qenë skeptik dhe ka shprehur herën e fundit që Shqipëria nuk ka plotësuar as edhe një kusht për të hapur, për të cilur negociatat në muajin qershor, ka qenë pikërisht partia koalicioni CDU-CSU i kancelares Angela Merkel. Pra, nga i njëjti burim, nga njëjta parti ku neve kishim një jo, duke mos plotësuar as edhe një kusht, tani kemi një po duke plotësuar të gjitha kushtet. Mirë, ky është një lajm shumë i mirë për Shqipërinë, edhe le të shpresojmë në fund pas kaq shumë vitesh që presim për çeljen e negociatave, të fillojë ky proces i cili do të zgjasë shumë në kohë, por le të fillojë dhe të quajmë mbylljen e një kapitulli dhe fillimin e kapitullit të vërtet. Mirë. Kalojmë pak në Kosovë, aty ku është në fushat elektorale. Situata është në fushat elektorale, por kështu tha edhe kryeministri në detyrë Ramush Haradinaj, jemi në fushat dhe kjo është arsyeja për të cilën ai nuk mori pjesë dje në samitin. Cili ka qenë kryefjala e zhvillimeve nga Kosova ditën e djeshme? Ishte bojkot apo ishte një agjendë ngjeshur? Sipas pragës zyrtare ishte një bojkot. Në faqen zyrtare të grupit të Vishegradit, i cilit janë 4 vende të quajtura Slovakia, Çekia, Polonia dhe Hungaria, të cilët e zhvillonin këtë samit në bashkëpunim me kryeministrat e vendeve të Ballkanit Perëndimor. Sipas tyre ishte një bojkot për shkak të deklaratave që kishte bërë një ditë më parë presidenti çek Miloš Zeman në Beograd, i cili përveç se sapo zbriti në tokën pa ulur mirë ende në tokën serbe, tha më pëlqen Serbia, populli serb dhe nuk më pëlqen Kosova, përveç se ai arriti të zhvishe nga kostumi i tij i kreut të shtetit dhe u shpreh emocionalisht në Serbi. Nuk mjaftoi me kaq, por dhe në konferencën e përbashkët për shtyp me
presidentin Aleksandar Vučić, tha që do të flasë me qeverin, do të diskutoj dhe me ekspertët në vendin e tij për një tërheqje të mundshme të pavarësisë së Kosovës, të cilën Çekia e ka njohur në vitin 2008. Të mos harrojmë që ky president në vitin që u bombardua Serbia nga kur ndërhyn forcat e NATO-s ka qenë kryeministër i Çekisë në atë kohë dhe më herët shumë shpesh e ka artikuluar idenë e tërheqjes së njohjes Kosovës, pavarësisht se është jashtë kompetencave të tij. Megjithatë, më njëherë reagoi qeveria çeke duke thënë që nuk ka absolutisht as edhe një shans të ndodhë diçka e tillë. Duke u distancuar dhe presidenti serb Vučić vetë është i vetëdijshëm që kjo është e pamundur, nuk është realiste. Dje në një takim me Papa Francesku në Vatikan, ku u zhvillua dhe në fokus ishte edhe dialogu Kosovë-Serbi, pavarësisht se Vatikani nuk e njeh Kosovën zyrtarisht si një shtet të pavarur. Papa Francesku nguli këmbë dhe insistoi në takimin me Vučić që të arrihet një dialog, një marrëveshje dhe një kompromis midis Beogradit dhe Prishtinës. Mirë, Haradinaj justifikohet me faktin që kam një agjend të ngjeshur prandaj nuk mora pjesë. Haradinaj zyrtarisht i dërgoi një shkresë zyrtare kryeministrit Babiš, kryeministrit të Çekisë, ku e vlerëson takimin e Vishegradit dhe të gjitha takimet e tjera, ku shprehet që nuk është samiti apo takimi vetëm ku ai nuk do të marrë pjesë, por edhe në një samit tjetër për shkak të agjendës së ngjeshur. Megjithatë, e vlerëson jashtëmase ftesën dhe punimet dhe konkluzionet e atij samiti, të cilat nuk ishin pak, pasi të 4 vendet e Vishegradit, të cilat janë vende antare në Bashkimin Evropian, dolën me një deklaratë të përbashkët dhe në një konferencë të përbashkët të 4 kryeministrat, ku i bëjnë thirrje të gjitha vendeve të tjera antare të Bashkimit Evropian për çeljen e negociatave për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut në muajin tetor, pasi kanë plotësuar, siç e tham, të gjitha kushtet, dhe kryeministri hungarez u shpreh dhe i kënaqur që komisioneri për zgjerimin Laslo Troçanyi është nga Hungaria dhe është një person me eksperiencë edhe në fushën e zgjerimit dhe të Ballkanit Perëndimor, dhe Hungaria do të punoj fort për të bashkuar në familjen e madhe të Europës edhe vendet e Ballkanit Perëndimor. Mirë, po ndërkohë, ndërsa Maqedonia e Veriut duhet ishte e qetë, madje më e qetë se sa Shqipëria për pritjen e një përgjigje pozitive për çeljen e negociatave, duket se problemet me prokurorinë nuk po e lënë të qetë skenën politike atje. Prokuroria speciale në Maqedoni pati një tronditje pas përgjimeve që dolën në pa për rastin Zhvatja, ku u përfshi prokuroria speciale Katica Janeva, dhe jo vetëm audio përgjime, por pati dhe video të publikuara kryesisht nga mediat italiane për përfshirjen e saj me persona të caktuar të cilët për zhvatje dhe për korupcion të biznesmenëve dhe personave të tjerë shumë të rëndësishëm në Maqedoninë e Veriut. Prokuroria e përgjithshme është speciale në këto momente, është pa kryetar. Maqedonia e Veriut pret ngritjen e një strukture e cila të shqyrtoj të gjitha rastet e korupcionit, dhe kryeministri propozoi që kjo strukturë, kjo prokurori e re të merret, të emërohet një kryeprokuror i cili do të jetë nga radha të opozitës, por opozita ka kërkuar që të trajtohen të gjitha rastet e 2 viteve të fundit, të gjithë korupcionit të zyrtarëve të lartë Maqedoni, të marri pra edhe një herë në shqyrtim të gjitha çështjet. Është një çështje e cila është një nga kushtet në fakt Maqedonisë, nëse nga Maqedonia nga njëra anë, Maqedonia e Veriut nga njëra anë arriti marrëveshjen e Prespës, ku ishte pothuajse gati për të çelur negociata, tani kemi një pengesë të re, opozita kërkon zgjedhjet parakoshme, kryeministri
Mendohet që është edhe ai përfshirë për rastin Zhvatja, ai i cili sigurisht është distancuar, por mendohet sipas opozitës në Maqedoninë e Veriut, fakti që ai është i përfshirë dhe personalitetet të tjera apo zyrtar të tjerë aktual janë të përfshirë në korrupsion, është arsyeja që nuk pranon kushtet e opozitës për të ritrajtuar edhe një herë çështjet të paktën të 2 viteve të fundit, pasi ka patur shumë përgjime dhe shumë dëshmi të tjera që provojnë korrupsionin e lartë në Maqedoninë e Veriut. Ishte shumë kënaqësi që ishe këtë mëngjes me mua në 7:05, do të jemi sërish javën tjetër për të bërë një përmbledhje të zhvillimeve në rajone dhe më gjerë. Faleminderit edhe. Faleminderit. Mirë, ne do ndalemi në një hapësirë të shkurtër reklamash tani, e më pas unë do ta lë studion sepse do të vi Çenkuela, e cila do të jetë së bashku me 2 mjeke. Njëra është shqiptare, Anita Marku, e tjetra është italiane, do të flasin për një temë shumë të rëndësishme për të gjithë ne. Do të flasin për intolerancën ushqimore, e cila realizohet që në ADN. Është një test shumë i rëndësishëm që duhet ta bëjnë të gjithë, duke filluar që nga nënat shtatzën për të kuptuar se cilat janë ushqimet që i bëjnë mirë në organizëm e të tjera të cilat i dëmtojnë. Edhe them që në shtatzani sepse është shumë e rëndësishme për fëmijën që ato do të sjelljin në jetë dhe deri tek moshat më të mëdha. Është një test shumë i rëndësishëm që zbulon shumë për individin dhe duhet ta bëjmë të gjithë. Për më tepër ndiqni bisedën pas reklamave.